Sot jemi mbledhur për të kujtuar një nga apostujt e Zotit tonë Jezu Krisht dhe një martiri të madh, Shën Andrean. Kisha mblidhej çdo ditë për të kujtuar shenjtorët e saj. Dhe kështu ka filluar dhe kalendari kishtar, nga mbledhja që bëhet për të kujtuar ato. Përse i kujtojmë ne vazhdimisht e çdo vit? I kujtojmë se është shumë e rëndësishëm. Ato u modeluan duke pasur parasysh Krishtin dhe ne duke lexuar jetët e tyre do modelohemi sipas tyre. Dhe, siç e kam përmendur disa herë, jetët e shenjtorëve nuk janë thjesht biografi, ashtu siç ikona nuk është thjesht portret, është diçka shumë e thellë dhe më tepër. Duke lexuar jetët e shenjtorëve, ne mund të kemi mundësinë që të jemi në kontakt me dimensionin e botës tjetër, sepse këta njerëz ishin njerëz të shenjtëruar, ashtu si me lipsanet e tyre, duke i prekur transmetohet hiri i Shpirtit të Shenjtë. Ato lipsanet e tyre u shenjtëruan nga jeta e tyre dhe nga prania e Shpirtit të Shenjtë, dhe ai rrezatim vazhdon vazhdimisht. E njëjta gjë ndodh edhe me ikonat, nëpërmjet tyre transmetohet pikërisht fuqia e prototipit. Ne nuk adhurojmë drurin, as gurin, as të tjerët, por nderojmë pikërisht ata që paraqiten në ikonat. E njëjta gjë është dhe me jetët e tyre, duke i kujtuar ato jetë, ne mund të ndjejmë fuqinë e hirit të Shpirtit të Shenjtë. Shën Andrea ishte vëllai i Shën Pjetrit dhe është i parëthirruri, i pari që u thirr si apostull. Ungjilli i sotëm na tregon shkurtimisht ne pak për jetën e tij, ai së bashku me një nxënës tjetër, që sipas traditës ishte Shën Joan Ungjillori, ishin nxënës të Shën Joan Pagëzorit. Dhe Shën Joan Pagëzori duke parë Krishtin të kalojë thotë ja qengji i Perëndisë. Ë duke qenë Njerëz shumë të devotshëm, e duke dëgjuar vazhdimisht Shkrimin e Shenjtë, ata i kuptonin fjalët e profetëve të Dhjatës Vjetër, dhe kuptuan që tek fjala që tha ky është Qengji i Perëndisë është pikërisht Mesia, dhe i shkuan pas të dy. Krishti ndaloi, u kthye dhe tha çfarë kërkoni? Dhe ato i thanë që Mësues, ku banon? I tha eja dhe shihni. E shkuan dhe ndejtën tëra ditë me Zotin duke biseduar. E ndonëse ishin nxënës të thjeshtë dhe ishin bari ose peshkatarë këto dy profesionet gjithmonë jo profesione të shkolluara, as nuk ishin njerëz të shkolluar, po duke pasur një zemër të pastër, ata arritën të shikonin diçka që nuk e panë as dot njerëzit më të ditur të Izraelit në atë kohë, që ishin farisejtë. Sepse të shohësh Zotin nuk mjafton të kesh një mendje të ndritur. Mund të jesh shkencëtari më i madh në botë, filozofi i shquar, përsëri nëse nuk është zemra e pastër, nuk mund të dallosh prezencën e botës tjetër dhe prezencën e Perëndisë. Duke qenë njerëz të thjeshtë e njerëz të devotshëm me zemër të pastër, ata e njohën që në personin e Jisuit ishte Krishti, Mesia. Dhe Andrea shkoi i thotë dhe vëllait tij, Simon Pjetrit, e Simoni vjen edhe vetë për ta takuar, dhe Zoti i ndërroi dhe emrin, duke i thënë, nuk do quhesh më Simon, po do quhesh Shkëmb, Pjetër, Petros në greqisht, Kefa në hebraisht të asaj kohe, sepse Zoti i dinte më përpara se kush do ishin këta. Duke thirrur këta njerëz, Zoti i dinte se cilët po thërriste dhe po i thërriste pikërisht për zemrën e tyre të pastër dhe për besimin e tyre shumë të madh. E duke filluar nga ajo ditë, Shën Andrea ndejti vazhdimisht pranë Zotit, duke dëgjuar predikimet e tij, ishte i pranishëm në kryqëzimin dhe në ngjalljen dhe ishte i pranishëm ditën e Pentekostisë kur Shpirti i Shenjtë zbriti me fuqi mbi apostujt, duke i ndriçuar e shenjtëruar dhe u bë një nga misionarët më të mëdhenj. Shkoi pothuajse në gjithë botën e njohur të asaj kohe, në Azinë e Vogël, në Jude, në Samari, në Ballkan, shkoi deri thellë afër Detit të Zi, ku u ngjit sipër dhe shkoi deri në territoret ku sot është Ukraina dhe Rusia dhe duke përhapur kudo Ungjillin. Por, Ungjilli nuk u prit nga të gjithë njerëzit me dashamirësi, madje shpeshherë me një urrejtje shumë të madhe. Apostujt, siç e dëgjuat dhe nga letra që shkruan Shën Pavli, vuajtën vuajtje shumë të mëdha, po ato kishin praninë e Zotit në jetën e tyre. Dhe vuajtjet e tyre s'mund të krahasohen, siç thotë Shën Pavli, me atë që do na presi në botën tjetër. E duke pasur këtë besim e dashuri të madhe për Zotin, ato i duruan të gjitha. Shën Andrea në një qytet, Sinop, në Azinë e Vogël, e rrahën, e lidhën, e lanë gati të vdekur. E megjithatë ai vazhdonte përsëri duke predikuar Ungjillin e duke e përhapur kudo. Ngriti kisha pothuajse në gjithë botën e njohur të asaj kohe dhe Në shumë vende që shkonte, caktonte dhe një peshkop. Caktoi një peshkop në Bizant, ishte një qytezë e vogël të asaj kohe, më vonë në atë vend Konstantini i Madh ngriti qytetin e dëgjuar të Konstantinopojës dhe dha një nga të shtatëdhjetët, Stakin, e vendosi si peshkop. Shkoi deri në Kievin e sotëm dhe sipas traditës aty u tha nxënësve të tij, Në këto kodra që sot nuk banon njeri, do bëhet një qytet i madh i mbushur me kisha. Dhe profecia e tij doli e vërtetë. E kudo që shkonte, ai përhapte Ungjillin. Në fund fare ishte në Patra, në Greqi, dhe atje predikimi i tij ishte shumë i fuqishëm. Pothuajse gjithë qyteti u kthye dhe u bë i krishterë. Dhe guvernatori i asaj kohe në atë kohë, duke parë që njerëzit po braktisnin tempujt paganë, e të gjithë po ktheheshin të krishterë, madje edhe e shoqja dhe vëllai i tij ishin kthyer, e kapi një zemërim shumë i madh, e donte që ta vriste Shën Andrean. E mori, e arrestuan dhe patën një debat shumë të gjatë. Nëse lexohet jeta e tij do kuptohet dhe fuqia e madhe e apostujve. dhe kuptimi i thellë që kishin ata për kryqin. Sepse kur e kërcënoi guvernatori dhe i tha që nëse ti do vazhdosh duke predikuar këtë gjë, do të kryqëzoj, Andrea u përgjigj me qetësi duke i thënë, Mendon se trembem unë nga kryqi, unë që predikoj të kryqëzuarin? Sepse ata kishin arritur të kuptonin misterin e kryqit. Kemi folur gjatë të dielave të kryqit pikërisht kush është misteri i kryqit. Misteri i kryqit është pikërisht kjo gjë, ai instrument që ishte i tmerrshëm, një instrument torture dhe vrasje në kohën e Perandorisë Romake, Zoti e ktheu dhe transformoi në burimin e jetës. E në troparet e kishës sotme, në ditën e sotme që dëgjuat, thuhet sa herë me anë të kryqit erdhi gëzimi në botë, o kryq gëzimi i gjithë botës. Të gjitha këto çfarë shprehin? Nëse ne do rrimë të meditojmë për Misterin e kryqit, vetëm atëherë mund të bëhemi të krishterë të vërtetë. Kryqi, pa dyshim, është një vuajtje e madhe. Por, kryqi nuk është fundi i historisë tonë. Fundi është ngjallja. Zoti e transformoi këtë gjë dhe shenjti i madh, apostulli i madh dhe martiri i madh Andrea e dashuronte kryqin. E së bashku me vëllain e tij, Shën Pjetrin, të dy u kryqëzuan në kryqe të ndryshme. Pjetri u kryqëzua duke kërkuar që s'jam i denjë thotë të kryqëzohem si Krishti me kokën sipër, po kërkoj që të kryqëzohem me kokën poshtë thotë. Ndërsa Zoti shikonte nga lart njerëzit, unë dua thotë nga poshtë thotë të shikoj Zotin, dhe e kryqëzuan me kokën poshtë. Të njëjtën gjë kërkoi edhe Shën Andrea, kur e kërcënuan, e donin ta vrisnin, dhe i thanë që do e kryqëzonin, kërkoi që kryqi mos ishte i njëjtë me kryqin e Krishtit, sepse s'ishte i denjë për atë kryq dhe i vunë një kryq në formë X-i, që edhe sot është shenja e apostullit të shenjtë Andrea. Kryqi, dy copat e kryqit ishin nga degë ulliri, thotë tradita, dhe apostulli i madh nuk u tremb nga ajo gjë. Mbasi e torturuan, një presion shumë të madh për ta vrarë e për ta bërë të gjërë, zemra e tij ishte mbushur me gëzim të madh që do takohej përsëri me Perëndinë. Pse i përmendim disa pjesë të jetës së tij ne? I përmendim pikërisht që t'i imitojmë ato. Shenjtorët nuk kanë nevojë për admirues, kanë nevojë që ne t'i imitojmë ato, që ta përhapim Ungjillin po me të njëjtën forcë siç e përhapën ata. Më përmes vështirësive shumë të mëdha ato e përhapën Ungjillin. Sepse një besim i madh nuk mjafton vetëm thjesht të pranosh që ka një Perëndi. Ne duhet ta përhapim këtë lajm të Zotit. Duhet ta përhapim Ungjillin kudo, me veprat dhe me fjalët tona. Shën Pavli shkruan në letrat e tij një frazë që është shumë e rëndësishme për gjithsecilin nga ne. Thotë, Besimi qëndron, thotë, në zemër për drejtësinë, por nga goja del rrëfimi për shpëtimin. Çfarë duhet të thonë këto fjalë? Do të thotë pikërisht këtë gjë, që një besim i vërtetë nuk mund të jetë dot nëse nuk do ketë vepra. Një besim pa vepra është një besim i vdekur. Mund të thonë njerëzit me gojë, por nëse jeta e tyre dhe fjalët e tyre nuk pasqyrojnë këtë besim, atëherë ky besim është i vdekur. Prandaj dhe apostujt e përhapën me aq fuqi shumë të madhe Ungjillin, sepse e besuan, e donin Zotin dhe u ndriçuan nga hiri i Shpirtit të Shenjtë dhe e përhapën këtë lajm kaq të rëndësishëm kudo në botë. Edhe sot bota ka nevojë për këtë lajm. Në këtë errësirë shpirtërore që shohim ne sot, ku shumë vlera janë humbur, shumë gjëra janë shtrembëruar, dashuria pothuajse ka humbur fare, miqësitë pothuajse s'ekzistojnë, në rastin më të mirë mund të jenë kështu partnerë, ka nevojë pikërisht për këtë dituri, e ka nevojë për këtë mesazh e këto vlera shumë të mëdha të Ungjillit. E këto përhapen vetëm nga njerëz që jo vetëm i besojnë, po njerëz që edhe i thonë pa u trembur nga asgjë. Profeti Isaia përmend vazhdimisht që nuk mund të ketë paqe dhe gëzim atje ku është e keqja. E nëse nuk ka paqe e gëzim në botën e sotme është pikërisht se shtohet e keqja, e që të mundet kjo e keqe mund të mundet vetëm me dritën e Ungjillit. Prandaj dhe ne i lexojmë jetën e tyre, i lexojmë duke i admiruar ata dhe duhet dhe duke imituar ata. Dhe Apostulli i Madh Andrea shkoi drejt kryqit me gëzim. Fjalët që ka thënë janë të shumta, unë do bëj një përmbledhje shumë të shkurtër se çfarë tha duke shkuar në kryq. I thotë, Gëzohu o kryq, thotë, që je shenjtëruar nga trupi i Krishtit, dhe pritmë dhe mua atje, thotë, që të vendosem në këtë kryq, dhe më nxirr, thotë, dhe më ngri ka toka që të shkoj afër e të bashkohem me Zotin tim që e kam dashur aq shumë. Këto ishin fjalët e tij të funda. Dhe në kryq u pa një dritë jashtëzakonisht e madhe dhe me fjalët e fundit që tha ai, Në duart e tua, Zot, jap shpirtin tim, dha shpirtin e tij tek Perëndia. Lipsani i tij u ruajtur në Patra për një kohë, në shekullin e katërt u mor nga dhe u çua në Kostandinopojë, në kishën e madhe të 12 apostujve, dhe më vonë lipsani i tij u përhap në shumë vende. Sot ndodhet në Romë, në Itali, ndodhet në Patra, është sjellë një pjesë e Lipsanit që ishte në Romë, dhe Lipsanet e tij kanë bërë mrekulli të shumta. Dhe një pjesë e vogël e kafkës tij ndodhet në manastirin e Malit të Shenjtë, Vatopedhi, e nderohet nga të gjithë vizitorët që shkojnë atje. Lipsanet e shenjtorëve gjithmonë bëjnë mrekulli, siç thamë dhe më parë. Bëjnë mrekulli sepse janë shenjtëruar nga këta njerëz. Ne nuk adhurojmë e nuk nderojmë kocka të vdekurish, siç mund t'i shohin njerëzit, po nderojmë pikërisht diçka që është shenjtëruar nga prania e hirit të Shpirtit të Shenjtë dhe lipsanet në Kishën Ortodokse janë shumë të rëndësishme. Ashtu siç janë ikonat e siç janë jetët e shenjtorëve e të martirëve të mëdhej. Duke predikuar kryqin, ai predikoi shpëtimin e njerëzve. Sepse çdo sëmundje shërohet nëpërmjet mjekimit. Mjekimi mund të jetë i hidhur, por shërimi është i ëmbël. Kryqi mund të jetë shumë i fortë e mund të jetë shpeshherë me vështirësi mund të përballohet, por ajo që vjen mbas kryqit, nëse është kryqi i Krishtit, vjen gëzimi më i madh. Prandaj dhe troparet e kishës thonë, nëpërmjet kryqit erdhi shpëtimi dhe gëzimi në botë. Le të mundohemi ta kuptojmë misterin e kryqit. Dhe misteri i kryqit nuk kuptohet vetëm thjesht nga ana intelektuale. Nga ana intelektuale mund duket o marrëzi, o mund duket skandal, si shkruan Shën Pavli për hebrejtë, që ka kuptimin për besimtarët e asaj kohe, kryqi ishte një skandal. Si ka mundësi që Zoti, që ka krijuar qiellin e dheut, kryqëzohet në kryq nga njerëzit e tjerë? Dhe për grekët ishte marrëzi. Me grekët kuptohej fjala filosofëve, e dijetarëve të asaj. Kryqi nuk kuptohet dot me këtë. Kryqi kuptohet nga një zemër e pastër. E kuptohet nga një njeri që është thelluar thellë në jetën e tij fetare. Nëse ne nuk e pranojmë kryqin, si mund të jemi të krishterë? Sa shpesh mërmërojmë ne për shumë gjëra, ankohemi për shumë gjëra, sepse nuk e përballojmë dot kryqin. Nëse jemi sëmurë, ankohemi. Nëse na ndodh diçka e vështirë në jetë, ankohemi. Dikur nuk ka qenë kështu. Tregon një histori shumë bukur Shën Joan Gojarti. Në një konizmë të vogël jashtë Kostinopojës, po shëtiste dhe po ecte dhe pa një grua që kishte rënë në kryq dhe po qante, shkulte flokët, thote Zot pse më ke braktisur. E duke u dhimbsur ndaloi aty. Mbasi mbaroi dhe u ngrit ajo gruaja e pyet zonjë thotë, çfarë të ka ndodhur thotë që asgjë thotë s'më ka ndodhur. Po pse po qanje dhe ulëriste? Pikërisht për këtë, se kam 3 vjet thotë s'më ka ndodhur asnjë gjë, duke kujtuar që Zoti e kishte braktisur, sepse nëse Zoti na don ne, pa dyshim që na jep mjekimin. Mjekimi mund të jetë i vështirë, por shërimi do jetë gjithmonë i ëmbël. Ky është misteri i kryqit, e nuk mund të ketë krishterim pa kryqin, sepse kryqi është ajo që e solli shpëtimin e njerëzve. Në këtë ditë do donja t'i uronja të gjithë ata që quhen Andrea dhe festojnë emrin, gëzuar dhe për shumë vjet.